Kosova gëzoi vitin e 9 të pavarësisë. Eurimet nuk mungua nga shumë shtete, në mesin e tyre edhe SBA-ja. Por kjo e fundit nuk u mjaftua me kaq. Për të treguar mbështetjen për shtetin më të ri në Evropë, në Prishtinë erdhi edhe një delegacion dypartiak i kongresistëve nga dhoma e përfaqësuesve të SBA-s. Delegacioni ka kënaqësinë që vjen në Kosovë kaq afër ditës së pavarësisë së Kosovës, me qëllim që të ritheksoj përkrahjen e fuqishme dypartiake të Kongresit të SBA-ve për Kosovën. Në mesin e mysafirëve është edhe republikani Peter Oksan, i cili është kryesues i delegacionit dhe i Komisionit të Partneritetit të Dhomës për Demokraci, në kuadër të cilit edhe kanë ardhur në Kosovë. Pjesë e delegacionit janë edhe Adrian Smith, kongresist republikan dhe dy demokrat, David Price e Gerald Connolly, që të gjithë të angazhuar në zhvillimin e politikave të transportit, strehimit dhe zhvillimit urban e rural. Pavarësisht profileve të tyre, ardhen e kongresistëve në Prishtinë këtë kohë po e vlerësojnë kogja me rëndësi njohësit e marrëdhënieve Kosovë-SBA. Qëllimi është i zhvillimit demokracive të shteteve të reja dhe të funksionimit ose të shtetit ligjor. Ne kemi vazhdimisht vërejtjet si prej Shtetit Amerikës po dhe prej Bashkimit Evropian, ku vazhdimisht kërkohet prej institucioneve të vendit tonë, luftimi korupcionit, luftimi krimit të organizuar. Dërsa si pas njohësit të marrëdhënieve ndërkombëtare Arment Muja, vizita e tyre ka një mesazh për kosovarët. Kjo është një përpjekje izolume këtyre kongresmenëve dhe senatorëve për me e bën një farë risigurimi të aliancës ndërmjet neve dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, edhe cila mundohet sikur me qenë sikur qetësim nervash për ne. Kjo delegacion gjatë ditës së sotme u pritën nga kryeministri Isa Mustafa, por gjithçka ndodhi pa praninë e medjeve. E përmes një komunikate, zyra e kryeministrit njoftoi se me mysafirët është diskutuar për zhvillimet aktuale në Kosovë, që lidhen me çështjet e demarkacionit me Malin e Zi, transformimin e FSK-s në ushtri e tema të tjera. Mysafirët nga Amerika takim do kenë edhe me kryetarin e kuvendit Kadri Veseli të dielën, pas të cilit do të mbahet edhe një konferencë përbashkët për media.